Sot e krasin që ju jeni monitoruesi institucioneve i parlamentit i seansave parlamentare dhe besoj se keni gjithmonë mundësinë e vigjilencës për të kapur detaje. Kjo ishte një seans rikthimi normalitet dhe kishte çfarë konstatonit? Çfarë është pasqyra që ju jep sot normaliteti i rikthyer? Mendoj që është lajmi mirë për Shqipërinë që parlamenti kthehet në funksionin patën formal të ushtrimit funksionit vet. Dhe periudha gjatë cilë ndodhi kriza patën ata një mësim. Spari, opozita ka bëjmë strategjin e saj, do ishe i strategji pa krye dhe për momenti, së dyti mazhëranca ka bëjmë njërën si e denigroj parlamentet dhe parlamentarizmin në Shqipëri. Dhe Shqipëria ka nevoj që të ketë parlament funksional dhe kur them funksional të ketë parlament besushëm, dyti si që nuk i ka praktikisht parlament e këtu. Së dyti lidhje me sot me... Duhet largoheni, ky është momenti? Po fillon procesi votimi. Atëherë ne do t'i japim leje zotë Ndresa, duke falendruar që ishte për këto minuta. Shumë ndjesë, s'është e ishme. Do rikthesh në debat zotë Ndresa? Nëse ma lejon votimi patjetër. Respektojmë procedurat institucionale, ne nuk jemi si një pjesë e opozitës, kështu që do t'ju ripresim të riktheni në debat. Sot e krasnishi? Shumë ndjesë. Nëse lidhim me seancën, unë prisja dy gjëra krejt tjera që nuk ndodhin. Në aspektin procedural, unë prisja që kur seancën e kaluar janë marrë vendime me 68 vota, ata anulloheshin, ose minimumi kur pati kërkesë që të rishikohet seanca e kaluar, drejtuesi i parlamentit të njëjtë procedurat parlamentare lajmëroi që po do bëjmë hetime për këtë rast. Gjë që nuk ndodhi. Çfarë do thotë, këtu merret e përqen standardi i shkeljeve si standard parlamentar dhe kjo është një shenjë negative për parlamentin. Së dyti sot s'ka don afati i komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore. Ka skaduar tashmë, pa produkt sërish. Sot s'ka don, po ideja është që do duhet që parlamenti kur s'ka don një mandat i cili ne ka shtyr 3-4 herë, do duhet që parlamenti të thrasë bashkëkryetaret dhe të raportojnë parlament çfarë kanë bërë këto periudhë, cili është produkti i tyre, cila është trashëgimia e tyre dhe cilat janë propozimet e tyre, sepse patën muajt e fund ka pasur disa mbledhje të komisionit ku edhe ne kemi qenë thirrur si shoqëri civile. Raste nuk e bëri. Po ju thoni që parimisht do duhet të ndodhte kjo si rregull, por ka një marrëveshje që e ka zhbër komisionin pa përfunduar afati zyrtarit. Unë po flas për parlamentin dhe parlamentarizmin, nuk po flas për ç'bën çunat pas dyrëve të parlamentit. Një parlament serioz respekton veten e vet dhe vendimet e veta. Dhe një parlament serioz dhe kur ja rrezon komisionit përfundimet e veta sepse nuk është dakord, është detyruar të ketë produkt. Ai duhet t'i tregojë ku kanë shkuar taksat e qytetarëve që janë përdorur nga ky komision. Sa ka ushtruar funksionin, sepse nëse komisioni ka dështuar, nuk ka dështuar bashkëkryetarët e komisionit, ka dështuar parlamentin si institucion. Detyra e parlamentit kur ngre një komision dhe kur janë zat mandatin më vazhdueshme është të jap garanci që ky komision i funksionon. Nëse parlamenti ka bërë këtë pandërgjegjës, se duke ditur që do dështoj, do thotë parlamenti ka dështuar, nuk ka dështuar individet caktuar në komisione parlamentare. Kjo është e rëndësishme dhe kjo nuk po ndodh. Dhe elementi i tretë lidhet pastaj me atë që quhet marrëveshje. Spari nuk ka marrëveshje. Që të ketë marrëveshje duhet të ketë akte shumë të mëdha dialogu. Deri tani nuk kemi asnjë një dialog i kurrizuar formal i nevojës së opozitës për të kthyer në parlament dhe i nevojës mazhërancës për të bërë sikur ka parlament normal. Dhe si e tillë dy palët kur kanë pasur nevoja të kundërta, dy palët kanë pas nevojë për një pretekst për shkuar në parlament. So, do të thënë që jeni bindur që është vetëm çështje nevojash të cilat tashmë konvergojnë me njëra tjetrën apo janë edhe imponime sekondare të cilat vinë si influenca për të çuar në këtë pikë marrëveshje për rikthimin në normalitet. Po tani Tirana është e vogël dhe merr vesh gjithçka. E para ka pasur tre ambasada janë investuar, ka muaj që po investojnë për këtë gjë. Një nga ambasada kryesore i ftoi palët për shkuar dhe një ndër interesant është një nga palësëri sepse s'kish marrë as miratim të shefave vetë. Por ka pasur përpjekje të vazhdueshme, sidomos gjatë muajit fundit, për t'i nxitur palët dialogojnë, por kjo u mundsua jo vetëm për shkak kësaj, edhe për shkak se u kuptua nga takimet që palët donin pretekst për t'u takuar. Sot ka thënë se cila ishte pala që mungoi se nuk kishte leje. Nuk është momenti për ta thënë sepse ai e ka thënë mirë zyrtarë dhe s'duat gëdas individin, ha.